Për pak ditë po e priste një gëzim të madh nga Besimi, por nëna e tij nuk e priti këtë ditë. Artistit të njohur kosovar, Besim Dina, sot I ka vdekur nëna. Ai, vazhdimisht në emisionin e tij Oksigjen, e ka përmendur atë. E për me pak se një muaj, Besimi do të feston të ditëlindjen, pra me gjasht korek. Fatkeqësisht, nëna e ti nuk e priti këtë gëzim të radhës të birit. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.